Ndonëse me shanse minimale për të kualifikuar në Euro 2024, Kosova beson ende te matematika dhe do të kërkoj të ringrihet që në ndeshjen e radhës, atë ndaj Zvicrës që do të luhet mbrëmjen e së shtunës në stadiumin Fadil Vogri në Prishtinë. Dardanët e drejtuar nga trajneri Primoz Gliha kanë nisur grumbullimin që të hënën dhe janë përgatitur maksimalisht për këtë përballje, që bëhet edhe më veçantë për faktin që helvetët kanë pasur vazhdimisht futbollistë me origjinë nga Kosova në gjirin e tyre. Madje në organikën aktuale shiritin e kapitenit e mban një shqiptar si Granit Xhaka, teksa mes liderëve të grupit është padyshim edhe Xherdan Shaqiri. Gjithsesi për të anës emocionale trajneri Gliha pranoi se skuadra ka punuar mirë dhe do të kërkojë të marrë pikë ndaj Zvicrës. Pas ndeshjes të luajtur në grup, Kosova ka grumbulluar vetëm 3 pikë dhe pozicionohet në vendin e 5, por ka në dispozicion edhe 6 ndeshje, ndaj matematikisht ende shpresë për kualifikimin. Nga ana tjetër, Zvicra kryeson grupin me 10 pikë të marra në 4 ndeshje.